Ene bleva maqinë qepse, se s'kishe. Kom shku afër 100 pol, po mërzitem, unë kap këto në sikur e kaloj kohën. Para se të filloj këto gjanat, rrëbet, unë e bleva maqinë qepse. Po sheta shansin, i thomim në një të gjatit, i thomim shans. Ishte imi. Ene unë e sheta, ene bleva maqinë qepse, se s'kishe, ene matën dy copët. Ene masana fillova, ka dal, ka dal, tu qep me këto anjë. Për mosh kom fillo qysh gëtë, ka pak, ka pak. Nuk fillova për njare me këto gjanat, të shko, të mëso, është 40 vjetë ka. Unë jam hacë për 80, nështë, i ishe në vjerën, kom pas në vjerën. Mande, ishim në kooperativ, shkëshim në kooperativ, po i bëshe në natën këto gjanat. Unë ja fëmin time e kom siguru kretë. Me ka tre pol, me ka dy pol, me një ka një pol. Ene njerëzit mi, vëllajt tim, njerëzit burrit tim këto. Kom shku afër 100 pol, po, i kom bo një se sigur jam varët. Veshja jënë është, e guri bardhë. Të tregoj gjitha, i bëj, se me një, s'ka basin pol. Po i bone tre copët, u vazhdoj, kjo vle shumë. Me një që u largun, po për të gërku e gërkojnë një ditë dasme që bëhet dasma, e gërkojnë që ta vashin. Po i sholla ta rujnë, mu jam e kënaqshme. Jetësët. Në shte, palesia moj, qef mi i bo se më shutrujnë mend, më bojnë mend. Po mërzitem, unë kap këto në sikur e kaloj kohën. Shko një muj, shko. Tre copët, që janë varë ata. E në ma shumë bile shko. I vajnë syzët, se nuk shoh. Se në shdet bashkë ata dhetat. Që ditën primi e që i bëj. Ka 25 vjetë se më ka shku e para. Si të mësoj një muj që vje. A që kërë ke shpeja vetë, të rejë këto të mësoj, atë. Valla e të dunë të qetë, më s'kash asnjë problem, se s'un i bësh. Unë thamë ta përdërin këtë vesh, mos ta humin. Ta ruj, se ato nuk lahen. E një vesh që i kom vorë atë. Si që ka qenë vesh, mos ta veshin një po, një jë. Një parizën kreje, disa e vajnë, disa se vajnë. E një vesh e dëri këtë shamin e kuqe.